Shumë... Bashata janë në shërbim të Edi Ramës ta, edhe ata që bëjnë si antarë partizanëve. To e kanë burimin dhe po? Unë e kam zakon të jemi drejt për drejt, asa dhe besoj se mbrojtja më e madhe në jetën e çdo njeriu, pa letë një politikani apo njeri publik, është cilëtërsia. Thuaj atëherë të vërtetë. Këtu është thelbi në dy çështje. Që janë? Në egocentrizmat dhe interesat e disa individve. Çdo më thënë interesat. Ti shpjegoj unë. Po. Dy, shërbimi ndaj qeverisë Rama, i cili është i drejt për drejt Rama në urrëtje, i sinqert në urrëtje dhe hipokrit në dashuri. Dhe ky njeri me këtë test intrige i ka mobilizuar të gjithë armatimin. Kë ka mobilizuar? Kundër të gjithë armatimin e asaj kategorisë të egocentristëve dhe që janë prekur interesin. Që janë? Kush janë? Që janë të gjithë ata emra që ti vi rasti këtu dhe do t'i them unë. Pa pra mi thuaj tani, pse do jemi drejt për drejt, mi thuaj emrat. Të cilët kritikat ndaj Bashës, po, nuk i kanë fare se s'bën statuti, se s'bën kuvendi, nga se i kanë? Se un kam lindur dhe jam rritur aty dhe i kam parë ata, edhe kur është bërë një parti tjetër aty se si kanë qenë. Po. Dhe sa të zellshëm kanë qenë ndaj luftës kundër atyre bashkë me mua, edhe tash i duan të bëjnë historinë atyre që kanë sharë dikur. Prandaj, të bëhemi të sinqertë dhe të çiltër. Nuk mund të jetë kritike për Partinë Demokratike, për Lulzim Bashën Majlinda Bregu, se ka 3 vjet që punon për Edi Ramën. Po s'ka thënë Majlinda gjitha, Bregu, më fal, para. Lexoj çfarë thot të të gjitha. Dhe është investimi i qeverisë në këto 3 vjet. Nuk ka lidhje ajo më me Partinë Demokratike. Po i që Majlinda Bregu, kush tjetër? Ajo vetë përqafon dhe nderon dhe respekton ministrin babait, cilit i ka futur edhe burrin burg, edhe vjerrin. Tani është zgjedhje e saj, vazhdoj punën atje. Po si është ajo kontestimi brenda PD-s? Më fal, investimi i